Kam përshypën që është një event i hapur pa tjetër, atës ka ne po përmendim që në fillim të bisedës do kemë mundësi të gjithë që ta vizitojnë. Sigurisht ekspozita përmbyllëse më pas me punët e të gjithë artistëve do të mbahet në Muzeun Historik Kombëtar datë 26 nëse jam e sakt. Kështu që edhe publiku i Tiranës do ketë mundësi të shohë përfundimin për rezultatin. Mua vjen mirë që ka një... Të njerë ku do të mbahen datë 26? 6 nëntor, po. 26 nëntor, në Muzeun Historik Kombëtar do të bëhet ekspozita përmbyllëse ndërsa... Të Krujës, ekspozita përmbyllëse, ndërkohë që po aty do tjetë edhe, le të themi edhe gjithë akti i krijimit, apo jo, përgjatë këtyre ditëve. Mua vjen mirë që Amarildo ka përzgjedhur në fakt një numër të konsiderueshëm artistësh, por mbi të gjitha përtej numrit është personaliteti i tyre, individualiteti i tyre artistik që ata përfaqësojnë, janë ndër më të mirët të rajonit, nga shtetet e tjera po ashtu.